Si e shive, shumë story interesant, që zakonisht i kemi frizerët, femra, që... Mirën edhe me femra, po edhe me moshkë. Ndodhë, jo vetëm. Edhe Blerina, në disa rase mirët me femra, mirë po... Këtë kundër të ndëmë dhënë, ma shumë me meshkuj. Pre fillimit ka 5 vite që mirët me profesionin e frizeris, edhe pre fillimit ka dasht me u kyqë edhe me mësu se si duhet prejnë flukt e meshkujve. Kështu që ajo sot kam ri me i prejtë gjitha format e flukve të meshkujve, edhe që sot ka pëthuaj se shumë klientë të saj, të cilve disa brityre adit më thanë që me kanë drejsh formën e flukve, definitivisht Blerina ja përkish drejsh formën e flukve. Kështu që muna më shumë e po një storje ku ajo të regon se si ka fillu kje eksperiencë, a ka pas paragjykime, ka pas disa meshkuj që s'kan qenë sigurt me hymë dorët Blerinës, kanë thonë që nuk dërë me mi prej flukt. Mirë po, hajde të shkojmë të shumë se si ka kalu kjo në fazat e parat këti profesione. Hajde. Është një nga destinacionet e zakonshme për Valonin. Jam flokët që e sjeli njëherë brenda muajit në këtë studio. Por ndryshe prej studiove të tjera, ku meshkujt për kujdesen për meshkuj, Valoni është në dorë të një femre, është kjo Blerina. Ma dje dhe vetë Valoni pëndijet më i sigurt në gërshërët e saj. Eksperienca e dashuria për këtë profesion, sot e gjenë si një nga flokëtarët e para të vetme për meshkuj. Gjithë shka nisi para 5 viteve, kur Blerina u drejtua në njërën nga studiot e bukuris. Ka ndohë këtë rastësht, faktikisht si fillim, hitë s'kome nuk që kome u bo frizera. Pa të ardhë e këna pas në bromje në shkollës edhe ka mardhë me u regullu këtë. Ma ndihë që aty më palkind idea se faktikisht zdësha ku me startua, se në fakultat ku më registrua dhe me kry nuk dojsh avi që diqka hajtë palidhje, po dojsh avi diqka që ka për një me më flenë edhe muj me arrit diqka me qatë punë që du me bu. Ja këm fillu para 5 viteve. Arritja deri në këtë fazë nuk kaloi pa paragjykime e pasigurime. Në fillim e kom pas pak problem, u qudit që në kër një femën kom jau prej flokt, nuk unë ishë shumë të sigurt, edhe kom pas raste kër adin më kam pyti direkt, ashtu që sa ko mirë është me që të farë me që të sanë, edhe ashtu kom bo hajgare, të bo o, që pas dit, ti i personi i dytë, në është ta që kom e ti prej flokt. Edhe kër është ishë në atë sigurin të temë, shumë alit, ishë ndurë të mija. Po ka raste që shumë edhe me ndojnë të këndër të ndo. Me thonë me ndojnë që një femën merët ma shumë me detoje. Mësimet e para solën edhe aksidentet të vogla, por të te i kalueshme. Është një rast që nështë asë këmë haru asë njëherë. Kritë në fillem, thërsha shukë për me mësu që shme prej flokët për mashkoj, edhe shqyër u kënë shok edhe nuk u kënë klient, ja pa ta prej veshë. Sot ajo është parukjere profesionale për mashkoj. Jo, me masinë është shumë alitë se so mi prej komplet flokët me gërshon, edhe për qatë arsyen është ta si fillim e kom shtu një herë krejt me gërshon me kry premjen, e mande i kom pas drejt me punu edhe me mashin. Unë i prej që 2 vjetë flok të Blerina, Blerina më pëlqenë së shumë detajiste, edhe unë i kom pak flok dredha, qëtu e kom një problem për para flokve, që vishë kjo maratën. Është një premi ma speciale që buhet për dreva, sësa për flok drejta, mirë po ma e komplikumja për flok për ma është pojmë mdo këtë kërë i kam flok të dopta edhe s'ki shumë material që ka me bu që atër.
Pavarësisht sfidave, ajo vazhdon me shumë krenari ta zhvilloj profesionin e frizërisë së meshkujve. Sa mirë. Shumë mirë se jep... Ekspert me flokë dhe dreva. Flokë dhe dreva, dhe për mua, super. Pak të kam bështë, ashtë të prej dhe pëse shumë... Po, një kodë gjatë. Unë e kam qështu zakon, ka dy herë ose tri herë në vjetë i prej flokët. Seriozisht, se edhe kur ti prej të një botë ndryshimi madhe dhe kom qef me sielat ndryshimi dhe njerës kërë më shojnë, thëjnë, ue... Okay, tash shumë po si shlung pak. Qa shte e kom stilin dhe më do ka njerë që... Ate në kënë, une idol e kom Bob Dylanin, kështë që a i ka që shtu, ka njerë do kënë flokë si mu qupe i gjumit me njëherë. Më kështu, stilistin tim të flokëve kam jastekun. Jo, që ke interesant se edhe derisa shkoj storja, pat plot, dhe më thënë, stafi jonë në studio, thënë, ue, u këmë shku tash me provu, se nuk e kam provu, me shkujt se kam provu me pas një frizere femën, që që është mirë me provu. Pyk të regaj krejtë, deri në gjendet në salonin Vogue Mirë, kështë që krejtë, kështë që duhet me bu para prakisht të rmen, për me shku me i prit. Normalisht, normalisht. Kështë që kush dhe me shku me ratu kryt, urdhane. Po, e tash sigurisht mas emisionit tonë do të bëhet rani edhe ma i gjatë, që shi ma herët, rezervani. Falemderit shqipe shumë për këtë story të cilin në shojmë për sëri pas rrëth gjusë more në blokën e shënimeve, po tash edhe koha për mësafirën tonë për Venera me Metaga i Kajtazi, e cila na ka sjell një CD të re, po një incizim të vjetër në një CD të re, variacioni mbi një tem populore, po flasim më gjërsisht për gjitha detajet me të.